për hekur udhën Tiranë-Rina së Durrës kanë avancuar. Projekti pritet të përfundojë në mars të vitit 2024. Këtë kanë pohuar kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe zëvendës kryeministrja Belinda Balluku gjatë inspektimeve në kantier. Ky është një tren elektrik i cili do të ketë një shpejtësi nga kjo pikë deri në Durrës 120 km/h, ndërkohë që nga kjo pikë në Tiranë do të variojë nga 50-80 km/h, do jetë me një shpejtësi të moderuar duke qenë sepse do të futet brenda në qytet. Kjo hekurudhë e rëndësishme që lidh Tiranën me Durrësin, pritet të reduktojë ndjeshëm trafikun. Tu jemi tek kthesa e Kamzës, ku bashkia me ministrinë ndajnë dy projekte për një histori suksesi. Do përfitoj dhe ai që nuk do thoj, se s'do ketë më trafik, do bëhet për 22 minuta Durrësi dhe për 12 minuta aeroporti. Hekurudha Tiranë-Durrës me degëzim në Rinas, po ndërtohet me një vlerë prej 70 milionë eurosh. 50% e vlerës janë granti i Bashkimit Evropian.